Allahu Gjeli Gjelalu e ka urdhruar farz robit e ka ba në gjdo namaz me than ihdin e sëratë në mustakim. O dhe, e kuptoni sa e mala me than njëri 17 herë në ditë farz pinë sabader në kësham ihdin e sëratë në mustakim. Nëse njërë nëse vetë pak mediton ti e kon të flet, të flet Allah. Njërë në thot mirë be mirë, ketë e kuptoj në drejk mu fal, një kini mu fal, në kësham mu fal, një atësi mu falë, se këm pas epshe, këm pas sene, du të mu pastruve. Në regu, po shka bona të fletu në që mu qunë sa pa mu falë? Shka mujti mu me mdojt për gjyshimeve dhe smundjeve, qunën sa pa mu qunë mu falë? Edhe me thonë, dy reqatëve, ihdin e siratën e mustaqim. Dhe shka mena, ma e madhe, këj namaz mu konë namazi, ndër namazet më kryesore. Apo, nga se lezër, sa për i cytjeve shejtani ishte njëri të fletu. Apo, a e keni pon kur qohet dhe njëri ju? Ka dhe se njërës, apo, dhe shuj më si folë këti një tre saat se ki zënë veti. Kiti nati, ka njërësit. Ka ku keve, ola, të në gjumë keve. Ama ki u ka me disa të tjera, dhe zërë. Andaj duhet, andaj shka ta përmësam, ja lidh një e kryët. Ja lidh një e kryët. Edhe ja e ban urinën bita. Kjo është e vërtej, dhe zërë. Kështu ka thra pejgamberi, dhe zërë. Andaj sa e ma dhe muqu dhe me kërku mërojtje dhe ihdine së siratë në mustakim, pëse, po ti sa prej cytjeve ti ka shku shejtani. Andaj e kipa thot, e kumpani andë se të më në ratë. Po, qysh kera? Ke falë vitrin, ke lezu surën mulk, ke lezu surën në seshde, ke bëa dhikër, ke lezu ajetin kursi, jo valla vetë mëzun një gjumit me dikit rëndorë. Po ti miri jo valla, valla ti shumë miri e që, që ka mujt me gjithë? Ti ki mujt me fluturu, valla, ti ki mujt me shkatru e. Gjithë shka ka mujtë me ndodhë, pëse? Po t'ja di që shkira me fletë, t'ja di që shkira me fletë. A në dhe zë e bu dërda shka thonë te, një njëri cili, merë abdes, falë vitrin, lezonë Kur'an dhe bimë e fletë, dhe i ban kitë doa që i ka po për një sëram, ka thonë shpirë ti ti ishë, shkonë dërë në arshë. Apo, ka thonë dhe ajë që ka si ban këto, ka thonë e shëti që shejtani në përvenët e vejta. Ajë do të me mua, kena punë sot. Edhe e shëti dhe zërë. E hidin e sëra për mëstëkhin dhe zërë, është për Allah me të mbajt në udhëzim. Allah në mbajt të gjithë në udhëzim, ja Rabbel Alemin.